nderuar antar të kuvendit, kryetar, ekzekutiv, media dhe gjithë ju të premishëm. Po fillojm mbledhjen e seancës së rregullt, i cilën e tretë po mendoj, me të cilën ju ka ardhur materiali edhe përmes rekomandimeve që kanë dhënë nga Komiteti për Politikë dhe Financa. Po, na shukri qëni. Përshëndetje Kosës, përshëndetje kolegë komendor, përshëndetje panishëm. Përre se në përmën seancën. Unë kërkoj nga kolegë komendor të edhe nga ju që të nderojmë generalin Esat Krasniqi, një veprimtar dhe i përndjekur nga vitet 90 nga pushteti Serboslav, dhe një luftëtar, një legjendë e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Për të edhe kolegu tjetër për unë kërkova që për besnikën, por do të fletë profesori për besnikën. Shkallaj ka që një shumë. Fanderit, urdo marëm për leskutë. Përshëndetje për të gjithë, i nderuar kryetari komunës, i nderuar kryesues, të nderuar antar të kuvendit, të nderuar drejtor, të nderuar media dhe të pranishëm në këtë sallë. Si që keni marrë informacionin, para disa ditësh u ndan nga jeta profesori i gjimnazit Gjon Buzuku, Besnik Krasniqi. Besniku gjatë punës dhe veprimtarisë së tij dha shembullin e një njeriu të parisur me dije, i ndërtuar me parime dhe një njeriu i cili folte dashuri për familjen, për profesionin dhe për atëjon. Besnikun e karakterizonte frymëzimi i gjeneratave për ta dashur vendin e popullin e vetë. Prandaj, nga ky kuvend, pra kërkoj që të nderohet puna dhe veprimtaria e ti me një minutë heshtje. Faleminderit. Faleminderit. Atërë, për Esat Krasniqi, një veprimtar i luftës dhe i poqës, pashtu dhe për Besnik Krasniqi, një profesor i nderuar, mbajmë një minutë heshtje. Çok değerli bir öğretmen için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuyoruz. Teşekkürler. Çalışmamıza devam ediyoruz. Gündem maddeleri. Birinci nokta. 8 Ocak, 25 Ocak 2021 tarihlerinin tutanaklarının görüşülmesi. Diskutim për proces. Çalışmaya kadar. Po Şükrü Çünli. Përde e kërësus. Në përja drejtje në proces verbal në tjali që i themi apo fundit që ka flasim në këtu në kurant, por e kam në vërjetje sepse në pikat e rendit të ditës ato që ka i plasim një, a i plasim një apo keq, është një që të shënohen. Njënja se kemi përcijet proces verbalin, aty thuhet për shembu kër kemi pikat, se në pikën ka që diskutoj këj kuvendar apo këj kuvendar. Qka tha, aty duhet me vazhdu duhet që stazja, së nuk jenë dhe me thonë fjallë që kemi thonëte. Është mirë ato fjallë që ne i themi këtë, sepse ato jesë në dokumentë, që gjitha të mirë apo të këqia janë, ato mbohet për nesh që shplasim, po të shënohen në proces verbal. E një vetëm, ka marë pjesë kërëndari, kërë edhe që ka thonë, e që s'ka thonë, më nuk jenë aty, këto është mirë në shënohen. Faleminderit. Faleminderit. Shukri Qumni, Sherife Balaj.
Faleminderit për fjalën kryesës. Përshëndetje për gjithë të pranishmit këtu në sallë dhe ata që po na ndjekin. Njëtën gjë e kemi theksuar edhe disa herë para kësaj seance dhe pajtohen plotësisht, mirë po përveç kësaj, sepse ne kur vim këtu në seancë, fjalët që i flasim dhe kërkesat që i bëjmë dhe diskutimet që shtjellohen në këtë seancë, besoj që janë të vlefshme dhe duhet të jenë faktike, që në të ardhmen të dokumentohen dhe të kemi parasysh ato të cilat i kemi kërku. Po ashtu, kërkoj për i drejtorisë administratës ta ketë parasysh një gjatë të tjilë, sepse në proces dhe verbalet të cilat janë kohë pas kohë, kërkesat të cilat i parashtrom, ne nuk kemi azyre si asamblista dhe nuk mund të bëjmë kërkesat të tjela dhe të protokollohen, të dokumentohen tek drejtorisë Olmo dhe Eqin. Në ose këto proces verbale të shënohen çdo fjalë, çdo pikë, çdo presje që ne e flasim këto. Përndryshe s'po dim çysh me vepru. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Jo, e prit drejtorin. Atëherë, nëse s'ka dikush tjetër, i hedhëm votim proces verbalit me vërejtjet që i dhanë dy kuvendarët. Kush është për miratimin e proces verbaleve? Niste 5 votën për kunder. Abstenim? Një abstenim. Do të miratohet me 25 vota për dhe një abstenim. Tash e kemi një betim të antarit të rritë kuvendit, cilët ka arë një vendim sot prej Komisionit Qëndrorë të Zgjedhjeve. Për betimin antarit më të rritë që është zëvëndsu nga prej Samra i Nazit, Sabina Dana. Atëherë du të shqovë një kam, zonja Sabina, dhe të bëjë vetimin. Po, unë? Jam. Jam. Se tha. Sabina Dana. Betohem se do t'i kry me nderë. Obavezujem se da që izvërshiti. Me besni kri. Obavezujem se da që izvërshiti. Pa anime me ndërgjegje. Zadatke jo. I obavljati dhe sipas ligjit detyrat dhe do të ushtroj i obavljati vlast ka odbornik skupštine opštine Prizren autorizimet e mia si antari kuvendit të komunës e Prizrenit ka odbornik skupštine opštine Prizren në mënyrë që të siguron kushte për jetë të qetë për të gjithë časno, verno, nepristrasno, svesno, ishodno, zakona faleminderit, urime faleminderit shumë faleminderit Atëherë fillojmë me rendin e ditës, kemi pikën 2, shqyrtimi dhe miratimi i rendit të ditës. Kush ka dikush donë më kyç lidhur me rendin e ditës, po... Simir Krasniqi. Faleminderit kryesues, të nderuar... Drejtor... Kryetari Komunës, të nderuar asamblejst. Ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike, po ashtu edhe grupët tjera të partive politike, e kanë marrë një konkluzion nga kryetari për lejimin e ekzekutimit të zyreve të partive politike. Kërkojmë si parti politike, por edhe kërkojmë mbështetjen e gjitha partive politike, se të e fundit është për gjitha partit politike, që ky ekzekutim ose largim nga zyrat politike të anulohet. Olan Brishi, ku ne kemi pas takime dhe të mëhershme ku votuam pronat komunale, i larguam nga tenderimi zyrat politike. I njëjti vepron, edhe pse kryetarët e partive kanë kërkuar edhe takime kryetarin dhe ato më datë kam edhe shkresa këtu, më 19.3.2020, ku nuk është përgjesh kryetari, ftesës kryetarve të partisë, dhe në këtë konkluzion, bilejimin e ekzekutimit thuhet, lejohet ekzekutimi i lokalit, objektit pronës komunale në pajtime 9.2.5 të kontratës, mbi qiron e
komunës, pra 01-2-306, zyrtar të datës 25-1-2016. Ekzekutimi, neni 2, ekzekutimi i dhunshëm të bëhet më datë 15-4-2021 duke filluar nga ora 10. Do të thotë kjo është për gjitha zyrat e partive politike, po ashtu edhe për partinë politike, pra zyrat e PDK-s. Ekzekutimi i dhunshëm të zbatohet ndaj qiramarrësit të lokalit pronë komunale subjekti politik PDK-ja me Selinë Prizren. Lënda ekzekutimit të dhunshëm është lirimi, zbrazja dhe mbyllja e lokalit afarisë pronë e kuvendit komunal të Prizrenit i cili gjendet në rrugën Farkatarëve pra numër. Ekzekutimi i dhunshëm do të bëhet nga ana organeve kompetente komunale dhe me asistimin e policisë. Ne në tjera pra nuk po i lexoj, e shihni pra në mënyrën diktatoriale se si vepron një kryetari komunës ti largoj subjektet politike, ku nuk ky nuk mendon që ne jemi përfaqësues të atyre subjekteve politike, na largon nga zyrët dhe këtu sot kërkon që vendimet tjera t'ja miratojmë ne përfaqësuesit e atyre partive politike. Nuk e shoh të rrugës, ne si parti politike, po besoj që të ta gjejmë mbështetjen e gjitha partive politike, nuk jemi të pajtimit që ta vazhdojmë seancën, po nuk kutëroq ky konkluzion ose ky vendim nga ona e kryetarit për largimin nga zyrët e partive politike. Ku është një vendim, ai vendim nuk është shfuqizuar pra i 2005-s, është tentu, pra është gjitha partitë politike kanë vepruar kundër shfuqizimit të atij vendimi dhe kërkojmë nga ana e kryetarit që ky konkluzion ose ky vendim të anulohet dhe ne vazhdojmë procedurën në rregull të mbledhjes. Ju faleminderit. Faleminderit. Fatmir Kastati. Përshëndetje për të gjithë të pranishën në sallë. E mora fjallin edhe unë për të parë se shka mujmë me bo para një aktit krymë që në ka u kryetari komunës. Është një konkluzion, mendoj skandaloz, një konkluzion i cili nuk i duhet në këtë moment as kryetarit, as neve si subjekte politike. Subjektet politike janë organizata jo fitim prurës dhe ata ka nevoj që t'i kenë lokalet e tyre në një që ku të ta vazhdojnë aktivitetin. Në vitet 90-ta nuk du me bo krasime, sepse asë njëherë nuk marë krasime me atës e shka ka ndodhë me pushtu si tanë. Me gjitha të në vitet 90-ta, pas largimit nga gjitha institucionet, e kemi pas shumë të vështirë që ta zhvillojmë aktivitetin tonë edhe partijakë edhe arsimorë edhe gjitha gjë tjetër. Ne që jemi pak më të vjetër e di se në qëfar rrethana kemi punu dhe qëfar pasuje kemi pasë. Oda tona, salona tona u patën shëndru në zyre, ku i zhvillonim aktivitetet politike, po dhe të tjera. Qëse qëllimi është me e pengu punën e partive politike, atyre është diçka tjetër, por kryetar të kisha lut që këtë konkluzion të atërhjekish në mënyrë që të vazhdojmë punën ashtu si shduat. Ne në pika të rendit ditës e shohë që kemi shumë pika ku ne do t'ju ndihmojmë o jeqeve që t'japim zyret dhe vendet ku ata do t'punojnë, kurse përnduket jo e zakon. Unë nuk e di që lë shëllimi, sinqerisht nuk e di që lë shëllimi, kur e dim se kemi mundësi që ne nale barën neve, në përmarim një vendim që t'ja vazhdojmë të ke fundet dhe për një vjetë aktivitetin partive politike në këtë zyre, ose e përbëzoj që t'a mbajmë dhe një takim me shefat e grupeve dhe me kryetarin që t'a në një farmyrë t'a shblokojmë këtë gjendje, se që është pa mundë që t'a vazhdojmë punën tonë. Është bjetë gjëdhorë edhe nuk e di se si do t'a vazhdojmë atutje. E pa ta thonë edhe me një seancë ma herët, para lufte, këshilli finanë, sabin dojke për subjektet politike në vazhësish prej këtë një deputet dhe që ishën paramet, do mjetë me cilët në mundin me vazhdo aktivitetin tonë. Qësë është shtu kryetarë, atërë unë përpërësoj që gjithët një kodë që të finansohen partit politike për i kuvendit komunal Prizrenit, në mjë që të kemi mjetë që të paguim që ratë. Tash për tash partit politike me mërmën në poplas për alianse, po besoj që dhe subjekte tjera, nuk kanë mundësi gjenë zyre dhe të paguim në thohë. Pra ndaj edhe një përthem të kisha lu tërhiqë që të konkluzion, se është kreti i pa vend,
edhe nuk ka pasojë mbi ty sekretarin. Lëna pasojë neve, ne të marrim vendim kuvendi edhe të vazhdojmë punën me atë dje. Qose nuk mirë di konkluzioni i tij, se tërhiqet kjo atë edhe ne nuk e shojmë të arsyeshëm me vazhdu këtë seancë. Faleminderit. Faleminderit. Prof, Qemal Krasniqi ka fjalën. Shëndetje për gjithë. Deshtat këtë që më dhune rrëth kësaj, edhe Lidhja Demokratike e Kosovës dje ka prerëtu rëndë marrën e kësaj ftese, e kësaj shkrese, më falim, sepse duke marrë parasysh se edhe para folësit i thanë të gjithë në gati, po doa të thëmë se Lidhja Demokratike është parti politike që 32 vite. Dhe në kohën e regjimit Miloševićit kemi pas zyre mbrenda Prizrenit. Në atë kohë të vështira nuk kemi marrë kësi shkresa për dëbim nga zyret. E kemi preturënd dhe asësi nuk pajtomi me këto. Nderuar kryetar, kërkojmë që ju urgjentisht që të shfuqizoni apo të alargoni këtë konklizion në të kundërtën. Grupi i këshiltarëve të LDK-s do të arshojmë bledhen. Dhe deri në një vendim rreth kësaj çështjes ne nuk do të marrim pjesë në takime, në seancë. Faleminderit. Faleminderit. Shukri Çumni e ka fjalën. Faleminderit, kryesues. Këtu që i thanë edhe kolegët, janë edhe neve të gjithë kuvendarëve që na prejkë, po dhe gjithë popullin, sepse ato zyre janë popullit, gjitha partive. Regjimet e më pashme u falë dhe më... Eke regjim në Ardem? Sërisë, ato. Po une kisha thonë që është mirë me imbrojt kryetari ato zyre, e jo mi dëbu mënyrën më dhënshme me policijë. Sikur se që është ndërtu ki kuvend këtu prej profesor, në fakt e ka bo këtë kuvend profesor doktore Shrem Kryziu, ish kryetar, që sa herë që do t'jem në këtë asambli, unë edhe luj vendit kër e përmeni, sepse kur nuk e kam ndru që një shtëpi armatës Jugoslave të shëndruhet sot në një kuvend ku një diskutujmë të lirëshëm. A në këtë kuvend, ndështë do të nazonë për të kesh disa, në këtë grupë të ku është, këtu imi shkaravin të atë nonën prej dajaku të policisë sërbe, të fillu prej heru e Gjevat Berisha, e shumë tjerë mra, pa që këmi qenë. Andaj, kryetarë, kërkush së është ka tjep zërë, me bo një gjatë tjilë, po ato duhet më mbrojtë si janë të popullit, nëse janë private, i ka privatizu dikush, atër është dishka tjetër. Po të gjitha këto zyre janë popullit. Sko nevoj me hinë këtë, sepse është burnia dhe trimimi mbrojt ato, se për mi largu me polici, një vendim mirët edhe larguhën për e tje. Po nuk e shohë nësot që vitin 2021 mu largu partit politike prej zyrave të veta, që i ceku edhe Fatmiri që i kemi posë dikur edhe odat zyrat partive, edhe kolego, Qemal Krasniqi, edhe Semir Krasniqi. Andaj, po të njajtë të si, thanë kolektu, edhe ne, dhe thotë, grupi parlamentarismës, edhe ne, dhe përthonë, do të anëshojmë ledhe. Po nuk ka nevoj me hintu, tërhe që nuk është kushët disa, pale qëpar vendimi, nuk jemi të lutë kufrit e Kosovës, po janë disa zyre të popullet, e jo private. Falënderit. Dikush tjetër? Po, së nxarë falemu që. Faleminderit. Vendimi partis jonë është që vendimit të komunës të rishikohet dhe të gjëtë një gjuhë për bashkët. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Ne kemi majtë në takimin që kemi majtë për votimin e listave të pronave komunale, në atë liste kemi votue për shakë që mësë me mbetë
pengi i situatës, po me, e kemi votu që të largohen në domethënë zyrat e partive politike. Edhe kryetari ka qenë me gjithë përfaqësues e partive në zyre nalt të unë dhe jemi dakordu që kjo të ndodhë dhe e kemi votu atë listë. Po gjithashtu jemi marrë vesh kryetar që për zyrat e partive politike që të gjendet një zgjidhje e përbashkët. Kështu ka qenë, po të gjendet një zgjidhje e përbashkët. Edhe mendoj që është mirë me reflektu edhe me gjetat zgjidhjet përbashkët, mos me pru kuvendin situata palakmushme që me pas blokad. Gjithashtu, po edhe të mbyllën këto zyre, kanë me mbet mbyllës se s'mun edhe të nderohen, këto duhet dihet, kryetarë dhe juve prej kuvendarve kush se din, sa ta jenë preashtun prej listës për mi dhonë mi të nderu. Prandaj është mirë kryetarë me reflektu, me rishiku vendimin edhe bashkarisht me bo një zgjidhje. Faleminderit. Urdhëno kryetarë. Pari, po mjen keq që po bëni aludime me Miloševićin, a ju ka lënë zyrat pa pagesë Miloševići, s'po di unë. Domthon, po çështja e parë, kjo nuk është çështje e ime personale, po është e prokurorisë speciale 2018-ën unë e pata pru këtu një vendim që me shfuqizo atë vendimin ma përparshëm se nga se me ligjin e 2016-ës njëra që shëshlan në shfridzim prona nuk ka qenë në regullë edhe ka qenë hetimi i cili është të bo prej prokurorisë speciale. Unë e kom lanë, e kom pru këtu vendimin, nuk keni votu atër, 2018. 2019-ën kom prej deri sa edhe partisë fundit i kalon kontrata, e pastaj me ju dërgu krejtve letrat që duhen me lëshu zyret, nga se vazhdimi kontratës është i pamundur, sidomos me ligjin e 2019-ës. Domthon ligji i 2019-s e pamundson këto, domthon në mënyrë automatike, edhe me ju lënë zyrat, po edhe me vazhdu kontratat ekzistuese. Unë pa ta propozu. Ta votojna hinin në ankant, çdo parti voton, po ne aplikon për pronën e vet, për zyrat që i ka, se nuk është pronë e tyre, është pronë e komunës, edhe vazhdon, nuk e votut edhe ato. Nuk e kuptut, edhe pa ta shpjegu. Vitin e kaluar, domthon po bën një vjet, më shumë se një vjet, që partia e fundit e ka marr letrën që duhet me lëshu në mënyrë vullnetare zyrat. Për shkak të pandemisë, patë të kërku, patë takim me krejt partitë politike, për shkak të pandemisë patë të kërku më shumë kohë, ne të kalon pandemia, pastaj na i shikojmë. Unë ju lash kohë. U bën zgjedhjet prapë ju lash kohë pas zgjedhjeve. Domthon çështja nuk është në dorën teme me tërhek ato se bëj një farë shkele ligjore nëse e bëj, edhe nuk du me bëj shkele ligjore për shkak të partive politike. Unë nuk muj me tërhek ato, dëmëdhënë edhe si tash është çështje e cila është duke u hetu, edhe normal që na du me bërë veprimet të cilët na i përkasin si mas ligjit për të partive politike. Për ndryshe, me gjdojnë për partive politike ju kom spjegu. Ju kom spjegu edhe që zbon me vazhdu kontratën, edhe që nuk bon me vazhdu domthonë në mënyrë që shollon ma herët, edhe nuk është e vërtet që nuk ju më taku me partit politike, gjdo një nësë për partive të politike, edhe kryetarëve partive politike, edhe LDK-s, edhe juve, zotri Simir, edhe kryesusit, të gjithë dhe ju kom tregu si është gjendja, edhe që duhet me vëpru si mas ligjit, e ligjit thot qështu me vëpru. Unë asë mui me shke ligjin për shkak të kërkesave, pa marë parasysh që andodhë, përëni që kjo është qështë. Falënderit, kryetar. Kastriot Krasniqi. Falënderit, kryesus, përshëndetje ndërruar kuvendor, media, përfaqësues shoqërisë civile. Kryetar, kam një pyetje une, vendimi i majërshëm, tash, bënë numërin burë, shfuqizoje atë vendim, nuk ka kërkush për me pengu ligjin, gjithë jemi pro ligjit, ama ti variantin që shqibjarë në ato kërcnime, kretar, nuk janë pro natua personale, asë në shpisu një merë, ti kemi pro policin, kemi mbil zyret, okej,
Shka manena, shka kime nërmar manena? Kimi lanë që ashtu? Mu deformu. Ashtë mirë, kryetar, ashtë mirë. Me gjithë se foljen e parafolësit e mi. Merë shqoj edhe njerë vendimin e 2005, se nuk i kur farë përgjësi e kryetar. Nuk e nënshkru kryet kontrat me asni subjekt ti. Janë ish kryetarët se kanë nënshkru ti. Unë se di pse e merë përgjësin e kryetarëve tjerë. Ka s'ka dua fati i kontratave, është përgjësi e kuvendit komunal, jepja përgjësin kuvendarëve. Falënderit. Falënderit. Shukri Quni. Falënderit, kryesos. Se mu drejtu mu kryetarë edhe, po unë nuk i thash ato kreta, se ka folk i ka mirë më qirkin sy. Nuk ti thash unë qatu shka i cejke ti, ti thanë kolegë kuvendar, po nese, pi pranoj edhe unë. Po ti kësha thonë edhe ma keq, po mësi i thanë ata, tërë s'kish nevoj mi përzdyt. Unë e thash, duhet me qëndruhe për mi mbrojt interesat e qytetarve. Nuk janë ato zyre private, janë të popullit. Se cili qytetar e ka aty zyre në vetë. A unë shte LDK-s, a unë shte AK-s, a unë PDK-s, a unë shte NISM-s, a Vakatit, a KDDP-s, a vetë vendosja kishë zhjith problemin që shëpash, i kishë gjithë zyrat e reja për Hari Kufshin, se juve që kishë, jo këto du të me ditë qytetartë, dhe ma unë ju kini gjithë zhjith, kini marë zyrat, po i paguishit, se ta shi kini pushtetin, kini edhe pare, me thonë mirë i një kabane, veç kërëtarë, unë ta shpo ta thamë. Ta mënë sukën kohën e Miloševićit ashtë, se e përdora, ty viqën, se përdora. Ajna ka qitë me dhunë në dvakë, pi shkollave, në ka qitë me dhunë për institucioneve, për e që aty në zyreve ku kanë qenë edhe kanë pënu shqiptartë, po dhe për i policisë, viqë kanë pasa si që kanë pënu edhe në polici, po dhe në komunë, viqë na kur nuk imi dërzohë. Edhe dhëmat e përmeni kolegu dhe i kemi majtë zyret partive e kuvende. Edhe rrugët, jemi në shtetë tonin, jenë kohë pandemija, e përmenë, jenë kohë pandemija, qështë do t'i qëti qytetarë në rrugë, për shka për bje punën dhe rikëto? Këta bo kja mjeti këtu që kokën të najtë ata në për ato zyra, për i të letë kalonë atër pandemija dhe merë vendimi, edhe letë merë vendimi edhe ku vendi, pëse për merë barën këtë për mi vjeti. U jam i bindo që asë kush nuk t'ka dhonë zarë, asë në burg nuk qoj, ki marë loj vendime këtu. Si konë gjendje me shku me qelë një rrugë ati mi marë policinë ose me prish një shpi ku është ndërtuë në për vendet të cilat nuk kanë leje, e për dhe kime marë vendim tash me polici, me kryu këtu halakam, me shku para zyreve aty policia, mi hek ato shako aty mrenda ato karika ato volina. Ba në pak se të këmë thonë fillim, kimu përmend për kryetarëve ndoshta majkeq. Edhe bili këmë, jo, Bili këm pas me propozu të gjithë kryetarët e komunës Prizrenit atje ku është mbrapa jush, mi pas fotografit, unë këm pas me propozu, sepse se cilë e kanë lënë. Sa do që unë nuk pajtona me ty shemë? Sa do që unë nuk pajtona me ty shemë? Se ti e në pozit, unë jam në pozit. Ato të mirë atë që ti bërë. Ato të mirë atë që ti bërë. Ato të mirë atë që ti bërë. Që kjo ka më të shkute, veç ti. Shto që shërëdit ti nemoj mi atëgohari tjilë, nema patrebe. Falënderit, Shukri Quni, Ilir Gashi. Përshëndetje të gjithë kolegëve kuvendarë, sotë kuvendarë ju përgëzoj për këtë vendim, i cili është në përputhje me njëgjim, është një që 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 është një nezakonit način drže kancelari političkih partija da budu u službi dobrobiti i da se oslobode što pre i da se vrate one objekte koje koriste umetnici i razi aktivnosti kulture kako bi se povećala ponuda da se, nek se smiri, nek se slože s ovom odlukom i da nađu bolja mesta u privatnim imovinama. Zahvaljam predsedavajući.
ostavila mi utisak reč, predsednik nikada ne želi da krši zakon. Ali ja mislim da vi već kršite odluku Skupštine koju je donela i da radite jednu drugu akciju bez anuliranja prethodne odluke. Poštovani predsedniče, mi smo predstavnici naroda kao što ste i vi. Mi donosimo odluke, dajemo kancelarije civilnim organizacijama, raznim organizacijama, sigurno za dobro bi taš opštilja. Oni koji donose odluku za dobrobit građana, sada trebaju da donese odluku. Ali mislim da ni vreme, ni put nije potrebno. Stoga, kako bismo delovali i odvijali normalnu aktivnost, iza onih 16 tačaka koje su danas, da bi se realizovali, vi trebate da reflektujete imate kratak sastanak sa šefom parlamentarnih grupa ako nađete rješenje, ako ne, bar nam treba da budemo transparentni ispred naroda, da se mi trudimo da nađemo rješenje, ali ne možemo. Sa svim poštovanjem, kao prema predsjedniku, tražim da još jednom ne da razmotrite odluku. Da nađete jedno drugo rešenje. Falënderit, Karanfil Haxhillari. Përshëndetje për të gjithë. Me qenë se pëmungon shefi i grupit parlamentar, atëherë unë mora këtë obligim. Për hir të pikave shumë të rëndësishme të cilët i kemi sot, unë kisha kërku nga kryetari që të takohet me shefat e grupeve parlamentare të opozitës dhe në mënyrë që të gjojmë një zgjidhje apo... Da nađemo rešenje ili da nađemo nešto, je zato što današnja sednica na osnovi ovih tačaka dnevnog reda koji imamo ima jednu veliku važnost i mnogi građani čekaju da prođe ove tačke, tako da bih tražio jednog 15 minuta pauzu da se izvrši, da se odradi jedan sastanak sa šefom parlamentarne grupe i kako bi se vratili ovde na sednice. Iskreno, sat vremena smo izgubili za jedno jako jednostavno pitanje, tako da i kršimo pravila pandemije i u jednoj situaciji pandemije koji jedan predlog bi je da završimo, da nastavimo i zbog izbora i zbog pandemije, da u januaru se i nama neka ostane onako kako želite da delujete onda. Kada vam je određeno, imat ćemo, znači da policija ode tamo, nasilno zatvori, kancelarije povuče sva ta sredstva i vaša odgovornost, mi nemamo. Vaša odgovornost, tu ima raznih materijala i da donesete tu odluku. U četiri tačke napomenuli ste reč nasilje, nemate potrebe da se, znači da danas koristite nasilje. Ovde izlazi da svi drugi politički subjekti smo kriminalni subjekti, Veten Dosija je ona koja radi, neka nastavi posao i šta dođe ovo, ne želim da napomenim imenima, tako da bih vas zamolio da nastavimo rad do kraja i
Došlo mi jako mi je žao koji naš kolega je podržao jednu odluku koja nije prava odluka. Gotovo svi politički subjekti se suprotstavljaju, a gospodin iz svojih ličnih ili društvenih interesa koji ima iza sebe tipično se predstavlja kao politički adolescent. 2-3 godine se baviš politikom i ne znaš važnost ovoga. Sam narod je politička partija, stoga predsjedniče nije prijatno da sutra izbacite članove koji se nalaze u tim kancelarom. Tu postoje znači razna dokumenta koje imamo u arhivama u našim kancelarima. Stoga tražim da razmotrite ovu odluku. Toliko. Zahvaljujem. Predsjedavajući, htjela sam da kažem da i svi mi provodimo zakon i tražim da pored ovih kancelarija koje imamo kancelarije ovdje u Beloj kući, pored onih, zato što parlamentarne grupe se šeću okolo i nemamo gdje da održavamo sastanke. Tako da, pored kancelarije koje imamo, da imamo i kancelarije u Beloj kući, svaka parlamentarna grupa koja je u Skupštini. Ne želim da prekršim zakon. Predsjedniče, već je 4 godina kada ne jednom, već više puta ste prekršili zakon i to sa dve noge i dve ruke, a sada je došlo vreme da se ne krši zakon baš ovde. Vaše delo, vaša nije drugo nego demonstriranje snage i oštećenja demokracije. Ako isti trebate u neku drugu akciju, da ne kažete zakon. Ako govorimo o tržnici Čuljana koji je već nekoliko godina prošao ugovor i koristi se bez ugovora, gdje uzima kiriju od kioska koji se nalaze tu, isto se je sa tržnicom Fatoni. Zašto ovdje ne delujete, zašto ovdje ne sprovodite zakon, ili je zakon na onda gdje odgovara gospodinu Haskuki, na osnovu kojih zakonskih osnova se drže ove tržnice i mnoge druge tačke koje smo tražili, a koje nisu usvojene. Pokažite i ovdje snagu, predsjedniče, počnite sa zakonom, ali zakon za tebe važi gdje je tvoj interes i gdje oštećuje drugog. Ali verujem da će biti vaša savest i nek misli o ovdje nema potrebe neko da ima. Da koriste lokalne sve političke partije su ovdje, su i parlamentarne, i da se finansiraju od budžeta. Imaju dovoljno sredstava kako bi uzeli objekte pod kiriju. Te su u centru grada su jako ili od umjetnika. Grad nema galeriju, nema dovoljno muzeja i obogatilo bi kulturnu scenu grada. Istina je da dolazim iz civilnih društva i medija, ali sam iznenađen loše koliko mnogo Thank you.
Zato što je rekao, ima lišće interese kako bi uzeo neke lokale za sebe. Ja sam razočaran ovim nivom, nešto čujem ne u skupštini, već i od kolega odbornika. Znači, ovo se može rešiti samo u sudu, zato što je odluka na snazi. Ako se odluka razrešila, mi nismo oslobodili kancelarije. Posle završavanja odgovora mogu žežda nas. Dok je ta odluka na snazi, predmet završava nas u sudu i vidimo se u sudu, jer ti nemaš pravo da izađeš iznad odluke skupštine. Doneo je 1000 projekata u kulturno nasljeđe i danas nam prodaje da on voli kulturno nasljeđe, grad, on voli kulturu, umjetnost. Ostavite ovu demagogiju. Svi znamo da se radi sa, nismo prošli dobro, imao si razne po medijima i danas ne prodaj nam ovde da si neki pošteni građani. Uzite sve, ali zapamtite, vlast je privremena. Život je duži od vlasti. Ako neko je prekršio zakon, teško je ostavio kancelarije političkih partija, ima hiljade uzurpiranih imovina opštine koji imaju biznise i nikad nisu u stanju da im pošalju neku žalbu. Nisu otvorili i stambeni objekti su plaćali takse, vi ste ostavili u blato građane i bavite se sa 4 kancelarije političkih partija. Vi pedakalanisma, ja ću vam platiti, samo ne padajte pod pritiskom ove vlasti, jer ovi ne poznaju demokraciju, ne znaju ni šta je politička partija. Je kancelarija, ću čekati zajedno sa policijom i sa egzekutivom. Ha, dođite ovdje, stavit ću vam kafu, uzite stolice i kancelarije. Kao prvo, mnogo dezinformacija, kao prvo trebate da zahvalite što ste bili bez ugovora i u vremenu pandemije i tokom izbora i niste delovali. Pitanje,
na dokumenta, ovo su obaveštenja koje su proceduralne, ja niti mogu zaustaviti, niti ih mogu ubrzati. Ja sam čekao da vi reflektujete već godinu i po dana, vi to niste odradili i ne postoje zakonske mogućnosti da po zakonu i nedelovanje je krivično delo. Za pitanje koje je pričala kolegica i za te je otišlo obaveštenje i za sve objekti kojima je prošao ugovor, otišle su obaveštenja, da li su političke partije ili privatni biznis ili individue, nije važno. I kao što sam rekao, sa zakonskog aspekta i razumite, shvatite da ne postoji mogućnost da zaustavimo i da anuliramo, i nedelovanje je krivično delo. Mi smo diskutovali sa vama i ako gledamo realno, sve političke partije se finansiraju od centra i dobijaju financiranje za svoje delovanje iz KCZ-a. Ali bilo kako, mi smo razgovarali ranije i sa predsjednicima političkih partija i sa parlamentarnim grupama da ako ima potrebe možemo glasati jednu odluku za subvencionisanje, ali te kancelarije sa tim procedurima ne mogu nastaviti. I kao što sam rekao, nemam nikakva mogućnost niti da anuliram. Jedino što možemo da uradimo je možemo da se sastanemo sa službi, sa političkim partijama kako želite. Ako se razreši ova zaključak, mi ćemo nastaviti sa radom, ako ne. Bile odluke skupštine opštine, pravilnici, moje odluke nisu iznad zakona. Kad dođe zakon, sve to što je protiv zakona anulirat će se automatski. 2006. je izašao novi zakon, 2009. novi zakon koji je razrešavao ove odluke koje nisu u skladu sa zakonom. Ne može skupština opštine imati jedan pravilnik ili odluku koja je suprotna sa zakonom. Svakom zakona prethodni pravilnik ili bilo koja odluka koja nije shodna, ona se razrešava i nema potrebe da se razrešava sa skupštine. Ako ste da imate, održite još jedan sastanak Munges Kolumbi. Jo. Mon. Munges Kolumbi tatër seanca mbyllur. Seancë tjetër do t'ju njoftoj. Do të